Kush mendoni se e fiton? Kush? E ka fitu mër burrë, e ka fitu populli. Populli. Populli e ka fituar. Po, Po. seriozisht e ke. Mund të jetë shumë i mirë, mund të jetë shumë i keq, populli e ka fituar edhe një herë. Populli ka ky. hongër gjithmonë. Po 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 ku kush janë? Po populli më ka Po, hongër. populli janë. Sa sa shqiptarë ke jashtë më që Po, po po, po gjithë kjo propaganda për po. me votuar diaspora. Po si të prishish? Po bën thirrje të gjithë Po si më të partitë prishish, politike të mëdha, prishish po bën fam, thirrje që të të kthehen prishish, shqiptarët në Shqipëri. të prishish fabrikat, të prishish ndërmarrjet. Po, e morën Po i pa vesh ke prishi fabrikën. gjitha. Po çka s'ka prish më Po, gjithë, ku po të ky shkoj? tjetër s'ka prish asgjë. Asnjë gjë s'ka Po ky prish. prishi shqiptarët, mi largoi gjithë ka prish. Ki ka rregulluar shqiptarët, ki ka, e di sa, e di sa, e di sa arkitekt është ky, e di sa arkitekt është ky. Pseudo demokratët, gjithë Ky ato të pikturon, ky të pikturon në kam, në kam pikturon ky. Kush? Ne ke ky Berisha. pika, po, jo Berisha, Berisha. Ky Rama. Ana, Po ana, ka që ka- ana, ana, ka- ana, ka shumë ana, besim keni ky ana, ky ana, tre ana, mandate, ana. më, akoma Jo, s'ka- ma, se ka gjetë akoma Ky shkupën ka magjike. ky ka vrarë Tropojës, ka vrarë Azem, Astar Azem, Kalem. Ky e vrau Azemin. Po kush e vra? Vrava unë. Berisha ka vrarë. Edhe një fjalë të tham unë ty. Azemin.